Deklarata e stresit fut në shërt për sëri tre finalistët e Big Brother VIP Kosovës, stresin, Vedatin si dhe Qulin, ka qenë fituesi edicionit të parë të Big Brother VIP Kosova reperi stresi cili publikoi një video si kundër përgjigjen dhe meriton Mjekiçit, pasi ky i fundit e cilësoi stresin si të Shqipërisë, kur po fliste për fituesin e Big Brother VIP Kosova, përmes një video të postuar në story nga Instagrami i tij, stresi bëri disa deklarata bomb, por edhe për konkurrentët e tjerë të edicionit të parë, duke përfshirë Vedatin, Julianën dhe Artanin, teksa u shpre: "Dëgjova meritonin, tha, ka fituar i Shqipërisë, pse kush do ta fitonte? Vedati me borxhet e kokainës, të fitonte lekë të Big Brother VIP Kosova të shlynte borxhet e kokainës që ka në Prishtinë, apo Xhuli me një histori të rreme me forcën e gruas, apo ai Artani që se një njeri?" Ka thënë stresi pas të tjerash në video në publikuar, teksa ka bërë dhe thirrje produksionit të Big Brother VIP që ta eliminoj meritonin, aq më tepër për sharjet e rënda me familje. E si për t'ju përgjigjur stresit, ka qenë pikërisht Juliana, e cila ka plasur bombën tjetër. Xhuli për mes një snastori shprehet se të gjithë e dinë si është stresi, duke etiketuar si gënjeshtar, e madje i përmend edhe parat që reperi i kishte premtuar e nuk ja ka dhënë ende, teksa u shpreh ndër të tjera: "Të gjithë e dim se ai është një djalë që pi bar në përskutat e Tiranës, askush nuk e do, nuk është këngëtar, s'ka as karrierë, ka përdorur shëndetin ish gruas së tij për loj, mi ka premtuar publikisht 30.000 euro pasi të dalin nga Big Brother VIP Kosova, nuk ka ndodhur kjo, ai është një rencë, gjithë i kom thënë rencë", tha ajo ndër të tjera, teksa Juliana dhe stresi kanë pasur vazhdimisht përballje me njëri tjetrin si gjatë qëndrimit, por edhe pas daljes. Teksa stresi tha si Xhuli se meriton vendin e parë pasi është paraqitur me një histori të rreme.